Dashur demokrat Fierit, të nderuar qytetar, motra dhe vëllezër të Partisë Demokratike, të nderuar anëtar të strukturave të Partisë Demokratike Fier, asnjëherë nuk e kam parë me këtë entuziazëm edhe kaq plot një sallë Partisë Demokratike, pavarësisht takimeve të zhvilluara edhe pak kohë më parë, si një prej drejtuesve të Partisë Demokratike, kur takimin e Partisë Demokratike zhvilluar me një nga sallat e hotelit dhe ishim 3 herë më pak se sa kaq, me shumë më pak entuziazëm, me shumë më pak energji, me shumë më pak personalitete. Ju falenderoj nga zemra për të mikpritje sonde dhe ju shpreh mirënjohjen pasi e di që nuk është e lehtë për demokratët në gjithë Shqipërinë, aq më pak jetë e lehtë për demokratët në qarkun e tjerë. Qoftë për shkak të presionit dhe të represionit të qeverisë, por qoftë edhe për shkak të një rezultati i cili jo për fajin e demokratëve nuk ishte tek rezultatet e pritura në zgjedhjet e 11 maj. Dua ta them fare qartë që në fillim të këtij takimi dhe të kësaj fjale, të motra dhe vëllezër, Shqipëria ka nevojë urgjente për rotacion politik, Shqipëria ka të domosdoshme rotacionin politik, Shqipëria e ka të domosdoshme largimin e Edi Ramës dhe qeverisë të tij. Dhe këtë nuk e kërkojnë vetëm demokratët, edhe socialistët, edhe ata që janë anëtar të Partisë Socialiste, janë po njësoj të pakënaqur, janë po njësoj me kokën ulur nga këtë qeverisja. Edhe ata qindra mira socialistë të ndershëm që mbase duan Shqipërinë njësoj, e din që kjo qeveri duhet bjerë, që kësaj qeverie i ka ardhur fundi, që kjo qeveri lufton vetëm për një grusht njerëzish dhe nuk i shërben qytetarëve. Edhe ata e shohin. Shohin korrupsionin, paaftësinë në çdo hall të shtetit. Qytetet e shkretuara dhe të zbrasta, njerëzit që janë pezmatuar kudo. Projektet që shiten si zhvillim dhe që në fakt janë kthyer në gropa thjeshtë korrupsioni. A i keni parë rrugët për ditë publikohen në media dhe denoncohen nga ne se si rrugët të prokuruara nga 3 herë shkojnë pothuajse sa buxheti i pensioneve dhe pastaj dalin edhe pa pik turpi na thonë na mirë kuptoni. E keni parë se si shkoi thuajse 3 fish rruga Qukës Qafploç. Shkoi 300 milion euro dhe sot e kësaj dite është e mbyllur dhe rriskon jetën e qytetarëve nga dita në ditë çdo makinë që kalon aty. Edhe sot flasem. Me patë se si u rrëzua dhe u shëm nga ana tjetër rruga Librasht Prenjas, për shkak të mos mirëmbajtjes apo të kapacitetet e ulta që kanë firmat mirëmbajtëse për shkak të korrupsionit që bëjnë me qeverinë. E patë se si po përfundon tuneli i Murrizit në rrugën e Arbërit, dhe keni parë se si është përballur edhe me akuza për pabarazim tendera zëvendës kryeministra për shkak të tunelit po problematik të Llogaras. Njësoj socialistët dhe demokratë e shohin në gjithë Shqipërinë shëndetësinë mizerabël, e cila duhet ishte falas sipas këtyre që qeverisin sot. Por sot nuk ka mjek, nuk ka ilaçe dhe madje fatkeqësisht tek ata që qeverisin nuk ka asnjë njerëzilëk. E keni parë këto ditë, të nderuar miq, një super skandal i cili unë edhe di pse, po them nuk e di sepse ka kaluar mjeshtje, se si prodhoheshin receta falsa për ilaçe që rimbursohen me 100 herë më shumë. I keni parë se si nuk i përmendin me emër persona të cilët riskojnë jetën e qytetarëve. Në një skandal të përmasave të mëdha ku qytetarët jo vetëm tarifohen me miliona euro, por edhe riskojnë jetën dhe shëndetin e tyre për shkak se disa kompani duhen të bëjnë miliona euro. Dhe e dini se sa ishte apo jo? Dëmi ishte 20 milion euro në vit për 15 vite me radhë. Ishin mjek të cilët bënin receta si kur vizitonin 1700 pacient në ditë. Por nuk flet njeri, sepse nuk i intereson askujt interesi qytetarëve, interesi shëndetit qytetarëve, nuk i intereson me sa duket kur vjen puna për para milionave të eurove,
dhe interesave të kompanive të lidhura me qeverinë dhe fatkeqësisht me ndonjë segment të opozitës nuk e ngre askush zërin. Ky është një super skandal që meriton të denoncohet, që meriton të përballet me ligjin, që meriton të protestohet, siç është rasti për të bërë në 10 shkurt. E keni parashtrimin se si ka beton bën gjasme shkolla, por shërbimi arsimor është mizerja. Drejtoritë arsimore janë bërë si organizata partie dhe i kanë kthyer mësuesit e Shqipërisë thuajse si roje dhe administrator. Ky është standardi i edukimit të Edi Ramës. Krenohen me programin EU for School për ndërtimet e shkollave, por edhe tek fondet e Bashkimit Evropian përpiqen që t'i vjedhin. Investojnë 10 milion euro për shkolla me 20 nxënës dhe në disa raste me shkolla ku nuk ka asnjë nxënës dhe nuk investojnë aty ku ka nxënës për shkak se duan të bëjnë korrupsion. Ka fasada dhe vjedhje kudo, ndërkohë që Shqipëria boshatiset dhe plaket. A i keni parë shërbimet si në mesjet, pastrimin, gjelbrimin, mirëmbajtjen e rrugëve, trotuaret, miliona euro të shpenzuara për modernizimin e tyre gjasme, për zhvillim të qëndrueshëm, por ka vjedhje dhe vetëm vjedhje. Ndërkohë, punëtorët paguhen si sklever, koshat e shqyer të shëmtuar dhe incinerator që nuk ekzistojnë. E keni parë se si nafta në Shqipëri është më shtrenjtë se sa në gjithë vendet e tjera të rajonet. Kosova, ngjitur me ne, vendi jon vlla apo motër, vëllezërit tanë në Kosovë paguajnë 1 euro për litër, ndërkohë që qytetarët shqiptar paguajnë 1,7-1,8 euro për litër. Sepse taksa që ka vendosur qeveria është pothuajse 1,2 euro, para të cilat merren edhe shpërdoren duke prodhuar korrupsion dhe abuzim në çdo cep. Keqeverisja nuk është vetëm një dështim i segmentuar në sektor të caktuar. Ajo është kthyer në sistem, është kthyer në kulturë. Dhe kjo është drama e madhe që ne e shohim çdo ditë, e ndjejmë që ja ka ulur kokën çdo shqiptari. Dhe kjo dram ka një përgjegjës. Përgjegjësi për këtë dram është Edi Rama. Ky gënjeshtar i cili është tallur me kohën dhe me fatet e shqiptarëve. Dhe kjo është e vërteta idhur që tani më e di çdo qytetar shqiptar. Mirë po të dashur miq, pavarësisht i bilanci që ne e shohim me sy të lirë, Edi Rama është ende në qeveri, fatkeqësisht në zgjedhjet e 11 majit me më shumë mandate dhe me më shumë vota. Me një majorancë me të cilësuar. Dhe ky është problemi i madh që ka sot procesi politik në Shqipëri. Shumë thonë se fundi i tij dhe i shpurës së tij ka ardhur, dhe po, absolutisht po i vjen fundi. Shqipëria po zgjohet gradualisht. Koha punon për ndryshimin dhe kjo është një kohë që na thërret të gjithëve për më shumë përgjegjësi. Fundi i kësaj qeverisje pa diskutim dhe duhet ta theksojmë. Fundi i kësaj qeverisje vjen edhe me ndihmën e drejtësisë që po e çmonton nga dita në ditë qeverinë, vjen edhe me ndihmën e partnerëve ndërkombëtar, patjetër, por llogaritë finale si në çdo proces politik bën në kutitë e votimit, sepse rotacioni është një proces politik. Kundërshtarin nuk e zgjedhim dot ne. Ai është Edi Rama dhe do përmbyset në kutinë e votimit, duhet përmbysur duke frymzuar njerëz për të shkuar dhe për të protestuar në çdo cep, sepse miq, të gjithë të tjerat janë ëndra në sirtar që i kemi parë tash e 13 vjet me radhë. Dhe pikërisht ky është debati që po duam që të hapim ne me këtë lëvizje. Jemi këtu në Fier si në çdo qytet tjetër për të hapur këtë debat, për të hapur një shteg shprese për qytetarët shqiptar, për të hapur një kapitull të ri për Partinë Demokratike dhe për Shqipërinë. Çdo gjë në kohën e vet dhe në respekt të demokratëve, pa diskutim. Unë di të pres, demokratët din të presin, din të durojnë, po kanë duruar boll. 13 vite në opozit dhe 13 vite që përsëriten të njëjtat prralla dhe të njëjtat mënyra të gjasme rrëzimit qeverisë. Dua ta them qartë që me ne disa prej leadershipit nuk i kanë bërë mirë llogarit, sepse ne dhe unë personalisht nuk kam ardhur në politik
për të eshtur përballë padrejtësisë, po për të folur përballë qytetarëve, përballë leadershipit, siç kanë bërë përballë qeverisë, për të vërtetat që shqetësojnë demokratët, ashtu siç kanë bërë dhe bëj për të vërtetat që shqetësojnë qytetarët shqiptar anë mban Shqipërisë. Iluzionet e disa drejtuesve të Partisë Demokratike për të mos lejuar garën e brendshme, përveç se mungesës së integritetit politik, shprehin mungesën e thellë të përgjegjësisë historike për sakrificat e demokratëve në 13 vite opozit. Përjashtimet imagjinare, etiketimet absurde, miq dhe armiqtë imagjinar nuk duhet u shtohen më ndasive tona. Boll, jemi shkputur dhe ne shkputur pjesa nga Partia Demokratike në vite. Sepse këto janë gënjeshtra dhe rrenat poshtra që i kanë lënë demokratët 13 vite rrugëve, ndërsa pushteti i Edi Ramës forcoi dhe Shqipëria varfëroi. Partia Demokratike nuk është pronë askujt. Ajo nuk është as e imja, as e jotja, as e juajt, as e kryetarit, as e sekretarëve, është e të gjithë demokratëve të cilët sakrifikojnë dhe mbajnë mbi supe barrën e rëndë të opozitarizmit. Partia Demokratike është qartësisht pronë e demokratëve dhe mbi të gjitha është shpresa e mira shqiptarëve që presin në rotacionin prej vitesh të ndodhë në Shqipëri. Partia Demokratike miq nuk mund të jetë kurrë fort pa garë, pa përfaqësim, pa përgjegjësi. Çdo përpjekje për të shmangur këto e dobëson Partinë Demokratike dhe e largon Partinë Demokratike nga qytetarët. Ne nuk mund të flasim për ndryshim në Shqipëri duke refuzuar ndryshimin në Partinë Demokratike. Ne nuk mund të justifikojmë dhe të refuzojmë ndryshimin në Partinë Demokratike, sepse nuk mund të kërkojmë votën e shqiptarëve duke mos parë fajet dhe defektet që kemi vetë, sepse Edi Rama nuk mundet kështu. E keni parë miq se si vetëm në 2 muaj, për shkak të lëvizjes tuaj dhe për shkak të mira qytetarëve që na janë mbledhur në çdo cep të Shqipërisë, Partia Demokratike ka ndryshuar. Ju i keni organizuar protestat para kryeministrisë, ju keni bërë që të ketë analizë Partia Demokratike, ju keni bërë që deputetët e drejtuesit e Partisë Demokratike të dalin terren, sepse Partia Demokratike ishte në gjumë dhe faza e parë e kësaj lëvizje, që ishte zgjimi i Partisë Demokratike, ka ndodhur me sukses. Por dhe mbështetësit më të verbër e dinë që kështu siç jemi sot e kemi shumë të vështirë të fitojmë. Dhe unë kësaj përgjegjësie nuk i shmangem. Fjalë të bukura kanë dëgjuar dhe dëgjojnë shqiptarët për herë, për korrupsion, për aftësi, për largim nga qytetarët. Por sistemet përmbysen duke parë çdo qytetar duke nisur nga demokratët që ne vetë kemi një ndryshim të vërtetë. Dhe unë nuk jam në këto salla vetëm për të denoncuar. Jam këtu për të besuar, jam këtu për të thënë qartësisht që po, Shqipëria mund të jetë ndryshe, që Shqipëria mund të ndryshojë, që Shqipërinë e ndryshojnë demokratët. Sepse unë besoj tek Shqipëria, unë besoj tek shqiptarët, besoj tek Partia Demokratike, sepse Partia Demokratike nuk është një logo, vetëm një logo, nuk është as vetëm një seli. Janë mira burra dhe gra që kanë duruar, që kanë sakrifikuar, që kanë mbajtur shpresën gjallë dhe në ditët më të vështira. Antarësia e PD-s është pasuria jonë më e madhe. Janë njerëzit që nuk u larguan edhe kur u zhgënjyen. Janë njerëzit që nuk u shitën edhe kur u lodhën. Janë njerëzit që besojnë ende se Shqipëria mund të bëhet ndryshe. Dhe mbi të gjitha, unë besoj dhe besimi po më shpërblehet, besoj tek gjenerata e re, besoj tek të rinjtë që po përfshihen masivisht, që i kanë munguar Partisë Demokratike në këto kohë, tek të rinjtë që nuk duan emrat përjetshëm, që nuk duan partitë mbyllura, që nuk duan politikat vjetra. Ata duan garë të ndershme, ata duan merit, duan dinjitet, duan të ardhmen e vendit të tyre ndryshe, sepse ndryshimi generacional nuk është biologji, është kulturë politike. Është kalimi nga frika tek guximi, nga bindja te mendimi kritik, nga individët tek parimet, nga heshtja tek fjala e lirë. Ne nuk fitojmë Shqipërinë duke pasur një parti të mbyllur.
Ne nuk e mundim pushtetin duke pasur frik nga gara. Ne nuk e rikthejmë do të shpresën me preashtime imagjinare. Ne e fitojmë Shqipërinë me demokraci të ndershme, e fitojmë me përfaqësi moral, me përgjegjësi politike, me hapje ndaj brezit të rinj që pret prej vitesh Partinë Demokratike, me krijimin e besimit tek qytetarët. Partia Demokratike duhet të jetë parti e garës, parti e normave, parti e parimeve, parti e shpresës. Vetëm kështu ne mundim dhe do ta mundim Edi Ramën, vetëm kështu mund ta fitojmë besimin e qytetarëve, vetëm kështu Shqipëria mund të ndryshojë, sepse ndryshimi nuk është akmarrje, ndryshimi është rilindje morale, nuk është përçarje, por është bashkim mbi parime. Ne dhe ju nuk jemi këtu për ta shkatërruar Partinë Demokratike, por jemi këtu për ta ndërtuar Partinë Demokratike me themele më të forta, me kolona më të forta. Nuk jemi për t'i ndarë demokratët, po për të bashkuar dhe ata demokratës po preashtohen nga leadershipi. Jemi ama për t'i bashkuar mbi rregulla dhe mbi dignitet. Ne nuk jemi këtu për të prishur shpresën, jemi këtu për të kthyer shpresën, për të kthyer besimin tek demokratët, për të kthyer besimin tek qytetarët. Sepse ndryshimi është thelbësor, ndryshimi është i domosdoshëm, ndryshimi është përgjegjësi historike. Dhe unë personalisht të përgjegjësi nuk e shmang. Të dashur miq, Shqipëria nuk ka nevojë për më shumë propagandë, ka nevojë për më shumë drejtësi. Nuk ka nevojë Shqipëria për më shumë beton, ka nevojë për më shumë shpresë. Nuk ka nevojë për më shumë pushtet, ka nevojë Shqipëria dhe Partia Demokratike për më shumë demokraci. Sepse të nderuar miq, të gjithë e dinë demokratët në për Shqipëri dhe po i them ca mendime edhe për Partinë Demokratike, për listat. Si ka mundësi që për 4 vite, sipas retorikës së leadershipit Partisë Demokratike, jemi të gjithë bashkë, aksionin e kemi bashkë, sakrificat i kemi bashkë, represionin e ndjejnë që të gjithë bashkë. Pasaj kur afrojnë zgjedhjet, ato 2 muajt e fundit, leadershipi bunkerizohet, gjithçka bëhet një çështje apo një punë 2-3 vetave, mbyllen aty dhe i vendosin listat jo vetëm duke i përjashtuar demokratët, po duke përjashtuar dhe ata që dalin të parët në për lista, siç ka ndodhur në Fier, siç ka ndodhur në Tiranë, siç ka ndodhur në Elbasan, siç ka ndodhur në Dibër, siç ka ndodhur në Kukës. Dhe këto janë çuditëra që nuk duhet ndodhin në Partinë Demokratike, sepse kështu shkelet merita, shkelet kontributi, shpërfillen njerëzit që kontribuojnë në Partinë Demokratike. Dhe shohim se vendin në fund e kanë të sigurt dikush që nuk ka kontribut, që bën një 2 statuse në Facebook dhe pasaj shohim që të gjithë votuarit e Partisë Demokratike edhe sot e kësaj dite bredhin përsëri me qytetarët duke mos qenë përfaqësues të demokratëve pavarësisht se kanë marrë mira vota në përçarje. Dhe ne duam të bëjmë një Parti Demokratike siç e duan demokratët, jo siç e do Edi Rama. Edi Ramës i intereson status quo-ja, i intereson që Partia Demokratike të rri në vend, të rri kështu siç është sot. Sepse ne demokratët as nuk i kemi dhe as nuk i përdorim, nëse i kemi parat siç i përdor rilindja. Ne nuk e kemi pushtetin e saj absolut. Nuk kemi as bandat që ka dhe i përdor Edi Rama. Por ama ne kemi në dorë që partinë tonë ta bëjmë ashtu siç e duan demokratët, ashtu siç po e kërkojnë demokratët në çdo cep të Shqipërisë. Sepse sot po e ritheksoj, për fat keq, Partia Demokratike po qëndron në stagnacion fiks ashtu siç e do Edi Rama. E mbyllur në fatalitetin e shpallur nga leadershipi se zgjedhjet nuk fitohen. E papërtërir dhe e ngrirë në mungesën reale të analizës dhe të reflektimit. Kjo ka sjell dhe sjell vetëm atrofizim të partisë. Por ne të gjithë bashkë e kemi në dorë dhe duhet ta bëjmë Partinë Demokratike ashtu siç e duan demokratët, ashtu siç e duan qytetarët, të gjallë, me mendim, me analizë, me merit, me komunikim të vazhdueshëm me qytetarët, të drejtë dhe parti që i jep shansin atyre që punojnë dhe jo atyre që vegjetojnë. Pra ne mund ta bëjmë ashtu si duhet, jo ashtu siç e do Partinë Demokratike Edi Rama. Sepse siç e shihni këtu dhe e kanë parë qytetarët në çdo qendër qarku ku kemi shkelur, si ka mundësi të dashur miq, që në bazë dhe kudo demokratët edhe pse të zhgënjyer, të mërzitur, kanë energji, kanë dëshirë, kanë pasion, kanë entuziazëm, që në vend që të shërbejë dhe të kthehet në karburant,
dhe kapital që duhet të shumë fishohet nga leadershipi, menaxhohet keq edhe zbehet. Sepse të nderuar miq, kjo dhe ju jeni pasuria më e madhe e forcës politike me të cilën bën ndryshimet e mëdha. Ne s'mund ta lejojmë këtë status quo të vijojë. Dhe me thënë të drejtën, për post qëndresës dhe energjisë, kudo ku kaloj, kudo ku takojnë demokrat, në çdo cep të Shqipërisë, gjej dhe ide e mendim shumë më tepër se sa kam gjetur në sallat e mbyllura të leadershipit të Partisë Demokratike, e cila duhet thënë, një pjesë prej tyre për fat keq nuk kanë shqetësimet e demokratëve, por kanë shqetësim rehatin e tyre personale. Sepse shikoni të nderuar miq, ndërkohë që në shumë deg, edhe tani që po flasim, në Imar ishte përjashtuar gjithë Partia Demokratike për të imponuar një kryetar dege, jo siç e do baza, por siç e do leadershipi. Dhe ndërkohë që përjashtohen në çdo cep demokrat, tentohet që të bëhet bashkimi i opozitës duke ulur në përtryeza edhe me njerëz qesharak, të cilët jo vetëm nuk nderojnë, po e kthejnë qesharake atë që quhet bashkim dhe nuk dëgjojnë demokratët. Po çfarë na duhen ne? A kemi ne fuqi të ulemi dhe të ndryshojmë dhe të bindim partitë e tjera politike, nëse ne nuk kemi fuqi të ndryshojmë veten? Do ta bëjmë këtë për të hedhur sy qytetarëve shqiptar. Sepse nëse dikush e bashkon opozitën dhe tregon kredibilitet më të madh se leadershipi i Partisë Demokratike, atëherë ta propozojmë atë për kryeministër. Kushdo qoftë ai. Tjetë kandidate, kush e bashkon opozitën, kush e bashkon e demokratët, patjetër, tjetë kandidate për kryeministër fitojmë zgjedhjet. Se ndërkohë të nderuar miq, që bëjmë sikur se ju e dini, e keni provuar në qarkun tuaj, demokratët e kanë provuar në qarqet e tjera, që një prej problematikave të mëdha që ka Partia Demokratike është që përjashtohen demokratë për t'u përfshirë në lista të sigurta, diku të pamerituara, kandidat nga partitë e tjera. Dhe po shkohet prapë në njëjtin drejtim. Ndërkohë që demokratët të cilët janë motori i ndryshimit, të cilët janë motori që vend lëvizje Partinë Demokratike, ata që mbajnë peshën e opozitës, ata që sakrifikojnë më shumë për Partinë Demokratike, përjashtohen duke bërë një udhëzim absurd, të pandodhur në asnjë parti politike, jo në partitë popullore ku ne aderojmë, por në asnjë parti politike në asnjë vend botës. Në çdo vend demokratik, por edhe në ato diktatoriale, bëhet me gjasme sikur antarësia zgjedh leadershipin. Partia jon, leadershipi i partisë tonë po bën një shpikje të pandodhur në njërin parë. Kërkon që leadershipi të përcaktojë se kush janë antarët. Po jo, mërzotrinj, jo. Antarët përcaktojnë leadershipin, vota e përcakton leadershipin, angazhimi dhe kontributi e përcakton leadershipin, dhe ne jemi në kushtet ku duhet që të përfshijmë edhe demokratë që janë të mërzitur prej vitesh, edhe demokratë që nuk janë takuar për vite me radhë, edhe ata të cilët e mbajnë kokën më njanë, qoftë se nuk i ka begenisur, po e them shqip, leadershipi i Partisë Demokratike, qoftë se nuk janë ndjerë të përfaqësuar apo qoftë se janë përjashtuar nga garat, dhe të krijojmë një bazë antarësie e cila të jetë shumë e madhe se sa ajo është që është sot. Partia Demokratike ka nevojë të rritet, jo të zvoglohet. Sepse, të nderuar miq, sa më shumë të papërgjegjshëm të jenë përballë antarëve, drejtuesit e partisë politike, aq më të papërgjegjshëm sillen në raport me çështjet më të rëndësishme që ka Shqipëria dhe që janë interesit demokratëve. E keni para rakirin e këtyre ditëve, se më vjen ne si demokratë dhe mua si përfaqësues i Partisë Demokratike, më thënë drejtën, më vjen zor, ndjem keq. Por e u kam thënë dhe po e them prap, ne nuk mund të bëjmë para ditë themi një gjë, mbas ditë themi një gjë tjetër. E mbani mend se si kur Edi Rama ja u hodhi leadershipit Partisë Demokratike me votat e Partisë Demokratike për zgjedhur avokatin e popullit, u tha që me Edi Ramën nuk ka më bashkëpunim, nuk ulemi më. Ndërkohë, u tha për javë me radhë tani, mbas është bërë muaj që nga ajo kohë, që pjesë e komisioneve me Edi Ramën nuk marrin më pjesë, dëgjuam gjithë ta apo ja. Po tani
Po pra, por nuk duhet harrojmë. Ky është problemi. Dhe pasi u tha që nuk do marrim pjesë, tani thonë po jemi pjesë, po nuk jemi pjesë. O zotrinj, dilni aty, hajde japim propozimet tona për reformën territoriale, hajde takojmë njerëzit, hajde të shkojmë shërbimet edhe bashkit, ashtu si që kërkojnë edhe qytetarët e qarkut Fierit për të shtuar bashkinë qark, jo për të paksuar, sepse reforma territoriale që u bë ashtu si që u bë për shkak gabimit Partisë Demokratike, i ka larguar shërbimet nga qytetarët, u bë një reformë elektorale për qëllime politike dhe jo për të shërbyer ashtu si që duhet tjetë më afër pushteti lokal pranë qytetarëve, dhe të jemi të qartë të nxjerrim listën tonë të bashkive, kompetencat që duhet kenë bashkit, propozimin tonë konkret, dhe pasaj Edi Rama të bëjë qatë dojë, ne nuk kemi punë me Edi Ramën. Sepse Edi Rama nuk ka interes të qoj shërbimet e qytetarët, nuk ka interes të ketë pushtet lokal, ka interes të përqendroj pushtetin në sa më pak duar, që t'i ndaj letë e ndërtimit si çdo vetë, që t'i ndaj tendrat si çdo vetë, që t'abuzoj si çdo vetë, që t'i mbaj si që mban këtu në qarkun e Fierit të njëjtët njerëz pa ndryshuar. E për këto arsye të nderuar miq, ne duhet të ndryshojmë. Dhe ndryshimi nuk vjen vetë. Ndryshimi ndërtohet duke dëgjuar edhe ato që janë gabime. Sepse kur i themi këto në sallat mbyllura, nuk i dëgjojnë. Kur i themi sallat hapura, thonë pse i thonë, edhe duke i thënë hapur dhe me mira njerëz dhe prapë bien në të njëjtin patak. Sepse ndryshimi miq, keni të drejtë që kanë frikë, por ndryshimi nuk ndërtohet me frikë. Ndryshimi ndërtohet duke pasur guxim, duke pasur garë, duke respektuar parimet, duke bashkuar edhe brezin e ri të politikanëve të Partisë Demokratike, duke bërë Partinë Demokratike më të hapur dhe më të drejtë, dhe unë besoj ashtu siç beson çdo demokrat që na ndjek, që kjo parti mund të ringrihet. Besoj që kjo opozitë e udhëhequr nga Partia Demokratike mund të fitojë dhe mund ta dërmojë Edi Ramën në zgjedhje. Dhe besoj se kjo shpresë mund bëhet realitet, jo për mua, jo për emra, po për Shqipërinë. Për fëmijët tanë, për të rinjtë tanë, që masivisht po na mbështesin, për ata që nuk duan të ikin më dhe janë lodhur nga largimi masiv i qytetarëve shqiptar, për ata që duan të jetojnë me dinjitet në Shqipërinë e bekuar nga Zoti, por të rënuar nga pushteti, sepse ndryshimi, të nderuar miq, është thelbësor për të qenë fitues. Ndryshimi nga ana tjetër është i pashmangshëm dhe nuk e ndal dot askush pavarësisht marifeteve. Ndryshimi është përgjegjësi dhe këtë përgjegjësi ne nuk e shmangim as sot, as nesër, as përballë askujt, as përballë Edi Ramës, as përballë atyre që duan rahat, as përballë atyre që duan privilegje, as përpara atyre që duan Partinë Demokratike, ta mjelin si lopë për interesat e tyre. Ne duam një Parti Demokratike që t'jetë fituese, që të vendosin demokratët, që të vendosin qytetarët, që t'jetë e besueshme për qytetarët, që të mos ketë frikë për t'u përballur, përballë kujt, që të mos jetë qaramane sa i rumb zgjedhjet, por të përballet përpara zgjedhjeve, që të bëjë të mundur ndryshimin që Partia Demokratike ka njerëzit më të guximshëm, më të fortë, më të aftë. Ne duhet t'i bashkojmë ata, pasaj të hapemi drejt njerëzve tjerë shoqëri për të bërë të mundur ndryshimin e shumë pritur miq. Ju falenderoj shumë, Zoti ju bekoft ju, Zoti e bekoft demokratët. Ne do të fitojmë.